شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. لازم سانتا قاد بويمة أتش كنا في لو مهارت مفول بربونا زهدت مسلك ميس إنك الدنيا ديني س الله سبحانه وتعالى يشيكون زمرتونا نزمرتونا الله ما شو متش يشيكون أش سا أدوينا كدنيا سا أدوينا بقوليت إكس الدنيا سا أدوينا تمية إكس الدنيا سا أدوينا بارت إنك الدنيا سا أدوينا تهولت إنك الدنيا سا أدوينا شبيت تونا sa i dojna komplimentet, lavdratot që në japi njerëzit neve, dhe sa e dojna kritikën, na kritiku dikush për njerëzve. Sa dëshirojmë na me u basi kur filani, sa i dëshirojmë veturat e bukura në këtë dunja, sa në mbesin sytë, dhe sa bëjna mohabet në për ato, sa ko kalujna gjatë ditës na, të bo mohabet për dunja. Filani e kish filan kerin, filani e kish filan veturën, filani e kish ndruhe, filani e kish gumat qështu, filani e kish telefonin, edhe këta dhe ata dhe kështu më rath prej sineve dunjo sabi në këtë sinde Allahu Gjellewala shikon zemër dhe se Allahu Subhanahu wa Ta'ala i ka dalue të dërgumët e vetë me këta nëse i marim të dërgumët Allah prej ademit sallallahu aleyhi wa sallam dhe të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam ato i bashkon kjo gjavë dhe se ato nuk kanë dashë këtë dunjo ato nuk kanë lakmun këtë dunjo kanë pas ilmu ljekin e kanë pas bindjen a bindja si kur mi pasenet kashi si kur që na që shif mi tash edhe dim se jemi në dërës edhe në gjami edhe kështu me raf e dim qëfar ditë e jena ata kanë qenë të bindur për sendit ahiretit pra ndë njeri kur e din se nesër do të ketë filan në gjarin ati nuk i interesojnë të sendit dhe anë tjetër kur njeri nuk ka bindje fort për ahiret e për natën e vorit edhe për me la që do të vinë do të pysin tyje dhe për ato të holla që i kinë dhe të mirat dhe bukën që e ha që Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam i ka thonë Umar ibn Khattabit dhe Abu Bekrit radhiallahu anhuma i ka thonë pasha Allahun Allahu do të na pyt neve për këto të mira Allahu do të na pyt për këto të mira dhe të s'alun në anin në aim do t'ju pyt juve Allahu për të mirat ata e kanë pas këtë bindje për ndër edhe janë largue prej sendeve të dunjas që e kemi Sulejmanin a.s. Birin Daudit i cili ka qenë prej njerëzve me pasuri më të madhe në dunja sa që nuk ka pas në bot njerë më të pasur se Sulejmanin a.s. s'ka, s'ekzistan njerë më të pasur se Sulejmanin sallallahu a.s. në kohën e të cilë të vëzër edhe këtë teknologi sa që ka kam rinje së një vjas në gjysë teknologjis e cila ka qenë në kohën e Sulejmanin a.s. cila teknologi është sot që shtëpin e bardhë një opru muslimanve të komptë. Së mundët. E shtëpin e bardhë asë e kohë, palatin e Belkisës, Allahu Gjellewala, e ka mundësu njëri të dishëm, që ka pas një shkenstar, Sulejmani a.s. e ka sijel mrena qastit, për njëherë prej Jemenit, në bitë 2500 km, pa për ishqyq, Jerusalem. Në Kuts. Ka ardhë, Belkisa zbashku me fronin e vetë, me arshin e vetë, zbashku me palatin e vetë. Përse Sulejmani a.s. nuk ka lakmu asë njëherë të kjo. Andër dhe zërë, edhe për të udhëheq, dhe për të kanë lider, dhe për të kanë njëri që li meriton, udhëzimin e Allahu Gjellewala du me që njëri tjithë. Dunjan e ka pasë ndorë, shumë prej teknologjisë që nuk eksiston sot, prej sundimet e ka pasë Sulejmani a.s. e ka vërrejt mjerë hedijen kërja ka quë e Belkisa ka thonë më këtë hedije më sa ma shtrojë neve këtë jam rapë nga se mbretërit komunikojnë me njëni tjetërin komunikojnë sundimtarët me njëni tjetërin me punën në rishfetit ajo hedije e ka emlin pa jo rishfet është në shumitër e rastër e ka emlin hedije dhurat pa e në realitet është rishfet dhe ata e shikojnë njëni tjetërin për çka ka nevoj a ka nevoj për komplimente A ka nevoj me bërë të marrë, a ka nevoj mi që hedije diqka, alak, mund diqka dhe atë në pika e dopte njëriut. Dhe Allahu Gjellewala i paska zhjetë të dërgumët e vetë,
njerëzit më të fuqishëm në dunjë prej njerëzve, të dërguar të Allahut kanë qenë zahida. Prandaj, edhe Imam Shafiu rahimahullah ka thonë, nëse dëshiron të bash njeriu më i mençur, mos lakmë në dunjë. Po deshte formulën e mençurisë në dunjë, mos lakmë në dunjë. Po lakmove, atë sa njeriu lakmon në këtë dunjë, atë më shumë perde i ka parasysh. Atë më shumë që lakmon në sendë dunjës, madje edhe në emër të Islamit të vëllezër. Nga se ndodhë të njerëz që njerëz i dëshirojnë senet në emër të Islamit, thënë, për davet t'i kem një 1 milion, Allahu Akbar. Për davet t'i kem një 2 milion, një 2 miliard t'i kem për davet, për Islam. Apo ta kishmi bo davet filan pas unikin, Allahu Akbar, sa miri shkon mu pas uzu filani. Ama Allahu e din një në zëmërën tane për kanë e ki qëllimin ti. Edhe se ndoje përçindi atje a kibin zëmërën tane, Allahu e gjellë vala e din mirë ti për kanë e kije, njerëz nuk e din. Atëherë, ndodhin të sene. Nëndaj, nevoja shumë e madhe vëllezër, shohim na muslimant e parë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sahabët radhiyallahu anhum, disa ngjarje të shkurtra, çfarë njerëz janë kanë sa i përket lakmisë së dunjas. Sa kanë dashur dunjën ata? Andaj vëllezër, në dunjë mund të dikosh prej njerëzve me pas principet këtë super. Tamam. Principet e akidës, të menhexhit e këtë tamam. Ama dunjën sa doje, rasul belia. Wallahi dunjën me dash njeriu shumë, është më kesë me pirak. Dashuria e dunjës e flakt lakmia e madhe e dunjës është më keq se me pirak. Rakia me pa dikush, katastrofë. Por dunjën me dash sot të njerëzve është normale. Më keni dhënë shumë mas dunjës, me lakmu shumë, më ia bë mohabetin shumë, të njerëzve është shumë normale sot. Ajo është bela shumë e madhe. Ajo është një frikshëm vëllazë, sepse dunjaja nuk bën mu dash vetvetiu për dunjën. Por dunjan, nëse dënë me pas për dunjas, të ishë për pas njetin për me dhanë. Do të shofim se si musliman të parë kënë pas teshat e arnume, a i ka dhanë dështë 70.000 dit, 70.000 lira i ka dhanë dit. A teshat e arnume i ka pas. Buk i krip ka angër. Ka pas për muslimanve të parë, sepse e kanë ditë si qka është dunjaja. Andër lëzër, nëse dënë me ditë majën e menquris, këto janë majën e menquris. Nëse dënë me ditë majën e menquris, njerëzit më të menqur dunja këto kanë qenë. Shumë prej regullave, njerëzi mafios, sot nëse dënë mi mësue, mujnë mi mësue të Sufjan e Theuri. Wallahi, nëse letëm një liu, si jënë atyre njerëzve. Prej kursave që i kanë ditë, që ka dënë mi u bo mbretrit, para kohës i kanë ditë, vetën kanë posqesh ato. I kanë ditë shumë mirë se si dojnë mi i blej njerëzit. I kanë ditë shumë mirë se që ka të shiru njerëz për e tyre. Se ato dalë ga dalë. Dalë ga dalë, dojnë me të afruhe. Përndaj, Sulejmani, a.s. Një ditë për ditëve, ka kalue ka një person i cili ka punu tokën. Dhe ka thonë ki bujku, le ka të uti e ale Daud mulken adhima. Familje Daudit e ka një sundin të madhë. Dhe këto fjallë, Allahu Gjellu Ala ja ka dërguë Sulejmanit sallallahu aleyhi wasallam për mes erës. I ka ndërgju këto fjallë. Po është të konë të punu. Sulejmanit e sa më konë të fritur më erë. E era ja ka sjellë fjallët në veshin e vet. Dhe Sulejmani sallallahu alaihi wasallam nezel, ka zbrit hatta atal haritha deri se ka ardhur njëri që punon tokën. Te bujku. Ka thonë inni sami'tu qawluka wa inma mashaytu ilayka li alla tatamanna ma la taqdiru alayh. Qoftë enda jova fjalën tonë që e tha. Erdhat te ti o bujk, që të bëj nasihat. Këshilloj se nuk të bën dobi kjo fjalë që ti e tha. Çikoni vëllazër. Të dërgumë të Allahut, nuk i kanë matë se indet vetëm kjo është haram apo halal. Që ki halal e ka pas me thonë këtë fjarë. Nuk është haram. Shërja të kërisht nuk është haram me thonë këtë fjarë. Por së matën se indet vetëm me halal dhe haram. Ka se indet që janë halal të bëjnë dam. Lakmia. Po të banë shëqerin, vëllazër. A e të banë kancerin. A e të aprish gjak të tjetë. A e shtinë varë. A e të lefbit jetima. Edhe mbeti lakmum. Edhe nuk të mushët mërëndia dhe zhbrastien që i kje mërënda. Vetëm se, për mes dhejot. Pande nuk bën dobi kjo. I kanë me cyt në sundimin që ka thonë Allahu xhallahu ala Sulejmanit alayhi salatu wasalam. Ai ka thonë: "La tasbihatun wahidatu yaqbaluha Allahu mink." Një tasbih, më thon subhanallah, më ta pranu Allahu tyje. Khairu mimma utiya ali Daud. Wallahi është më e vlefshme te Allahu se ajo çka i ka thonë Allahu familjes Daud sallallahu alaihi wasalam. Wallahi, Allahu më ta pranu një tasbih, një subhanallah, ti thua Allahu. Një subhanallah, që ja thua Allahut, me të pranu ti Allahu, kabullu me të bëhe,
pasha Allahu në shme mirë se ajo që i ka dhënë Allahu familjes së Davudit sallallahu alaihi wasallam. Që kanë ditë me folë me shpendët, kafshte, era i kabarte, të regun qëfar teknologjit madhe pas kënë pas ato njerëzit që sot ndoshta shejtani i ka rujt disa prej kurtheve dhe prej informatave të shkencës dhe në kore sot i zbulohen ato përmes masonve që i bëjnë kurban shejtanit edhe ai u a jep disa informatat dhe i zbulohen ato disa sende në kone sotit që fështiresh me mërjat kone Sulejmanit alaihi sallatu wasalam në teknologji. Edhe nësë mundim që e ka pas. Por se, ja ka dhënë Allahu Gjellewala, por e nuk ka pas shpresë në ta. Asë që ka lakmun ta. Asë që ka lakmun ata. Andaj, është këthije, da, Sulejmani a.s. është këthije me kashilu këtë bujkën që përën tokën, që ke tokë, që e bandë të fitën halalin të. Dhe një subhanë Allah që me ta pranu Allahu, Allah është me mirë, shumë se ajo që i ka dhënë Allahu, Daudit sallallahu a.s. paramendoni vëllazën haram nëse shpresën të. Paramendoni nëse shpresën në sundimin e masonëve sot. Që sështë asa lomi i thonit të Sulejmanit a.s. Paramendoni nëse shpresën dikush në sundimin e Rothschildave dhe tjerve. Ajo është sundim shumë i vogël. Kur gjo hitë s'kanë prej dunjas ata? Kur gjo hitë s'kanë prej dunjas? Nga se brengat që i kanë, ata janë brengat më të dhënë botë që i kanë. Zulumin që e bëjnë e zulumin më i madhë. Dhe s'ka mundësi Allahu Gjellewala mjë adhëm. Andë ka thonë bujku, edhëhab Allahu hemmek, i ka thonë bujkut, Allahu të largovë të brengën për e zemrës, këma edhëhab të hemmi, dhe sikur që më largovë e mu brengën. Ka pas brengë, i ka thonë bujku, Allahu të largovë brengën, dhe ja largonë Allahu Gjellewala brengën njerëzve, me qatë që Allahu të ka caktu. Prande e vlezër, në dunja duhet njeri mu knaqë me qatë që Allahu Gjellewala të ka caktu. Po ashtu, i tjil ka qenë edhe Musa, i tjil ka qenë edhe Isa, sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë i njohur për këshilat që o ka dhonë njerëzve. I ka thonë Isa sallallahu alaihi wasallam njerëzve, i gjalu kunuzekum fis sema, o ju njerëzi, dërgoni thesart e juve në qiel, fe in në kalbel mërë i indahu kenzu, sepse zemra e njerëjut, në zemra e njerëjut është thesari i njerëjut. Kur njeriu e ban një vepër që Allahu është i krijuar ata dhe Allahu ta bën kabull. Allahu nëse ta bën kabull, kjo është kenzi, kjo është thesari më i mirë i besimtarit. Dhe u ka thënë Benu Israilve Isa sallallahu alaihi wasallam, "Tahawanu bid-dunya", në çmëni këtë dunjë. "Tahun aleikum", unë shtroj dunjën juve. "Wa hinu ad-dunya tukramu aleikum al-akhirah", në çmëni këtë botë, do të bëhet më ndershme për juve bota tjetër. Dhe ka thënë, "Wala tukrimu ad-dunya tahun aleikum al-akhirah", mos e ndërroni këtë botë atë shumë, nga se bota tjetër nuk ju ndërron juve. Fejnë e dunja lejset bi ehri karametin, dini si kjo botë nuk është botë enderit. Më kullu jo min të dëu ilë fitneti u el khasarati, gjdo dit kjo botë i thret njerëzit në fitne, në sprovë edhe në shkatrim. Dhe kështu ka qenë i dërgumë jonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sejid valet Adam, i cili është zotniju i bive të Ademit alaihi sallatu wasallam, që nëse ndalmi dhe i shohim disa lajme çfarë të dërgumë të Allahut kemi pasna sallallahu alaihi wasallam, atëherë do shohim shumë qartë sepse Allahu xhallahu ka dhënë baraqet edhe pse ka bënë khatamul anbiya vonë pejgamberis Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab një ditë për ditëve e ka pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të pluhrosur dhe duke ngrënë prej hurmave më të qija në bazar që kanë metë. Hurma që kanë metë, në fund. Ma jem le u bihi batma, nuk ka pas shka me mush barku, sallallahu alaihi wasallam, është mërzit, kër i ka pa e ato dhija të hasrës, dhe i ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, a nuk e lutë të Allahun, shikoj mbretnit, e Persijës, e të Romakve, kanë shumë. Ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Omer, ata janë njerëzi që Allahu a ka ngut të mirat në këtë dunja. Ata janë njerëzi që Allahu a ka ngut të mirat në këtë dunja. E ka arë nga Aisha radiallahu anha, thot familja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk është ngije dy dit me radh me buk të theknës jërë grunit, dy dit me radh nuk ka pas buk të theknës. E ka arë nga Aisha radiallahu anha se tre muj kanë shkue në shpijen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në zarë misë shkall së shpërgadit kur gjo. Tre muj kanë kalue, një han ka shkue, tjetra dhe tjetra, dhe në familjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk është kall zarmi. Dhe ngjarje të shumta që tregon
ابن مسعود نام رسول الله صلى الله عليه وسلم قفيت محمد صلى الله عليه وسلم ني هاصر ذا ينبادي سافيا تروبين فات ذا يكن ثان ويدرومي الله لو اتخذنا لك وطاء نبطك شي مار نشتراب تيه قفان مالي وللدنيا قفان صلى الله عليه وسلم كم تقن مو دنياس ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل لكم تقن مو كدنيا nga se unë në këtë dunjo janë sikur një person i cili ka marrë rrugën me pushue në një dronë, thumë raha wa tarakaha, pas ta e kalon atë pemen dhe dronin dhe ka hec. Kjo ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe prej lutjes që ka bo Muhamedi alaihi wasallam ka thonë Allahumma ij'al rizq ali Muhammedin kuta, o Zot, bane rizkun furnizimin e familjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sa për ta majtë barkun kut, sa me mujtë barkun, bane ushqimin tem qaq sa me majtë barkun. Dhe kjo është prej mençurisë që ka pasë sallallahu alaihi wasallam dhe prej bindjes të Allahu gjellë wa ala. Dhe rastet shumëta që nuk në premton koha me tregu këto për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se se ka kalu këtë dunja, do të shohim edhe tabiint edhe sahabët e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam qëfar njerëzi pas kanë qenë. Thot e nejsi e kumpa Omerin رضي الله عنه وهو يوم أمير المؤمنين دكتين أمير بسمتار قد رقع بين كتفيه برقاع ثلاث أكون باوة متر هارنات مذويا أمر بن خطاب دكتين خليف المسلمان مش باطل الله تر هارنات مذويا تكبت نكون خلافتت dhe të ngjitta njëna përmi tjetërën. Shkosta, shkosta njerë, edhe njerë, edhe njerë. Umar ibn Khattabi, radiallahu anhu, nga i cili janë frigua romakt, nga i cili janë frigua persiant, të cilin o vlezër edhe sot, në e shajnë dhe e malkojnë persiant, rafidit, në e malkojnë namaz. Umar ibn Khattabin, nga i cili kanë pas friga të njerëzë dhe me këto vej pra vlezër ka pas menzile të Allahu Jalla Ala, ka pas vend të Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Dhe këto, kjo sire, kjo jetë, dhe kjo mënyrë e jetës, në këtë mënyrë që ka pas halal o vlazëraj, a i ka mujtë me pas të shatë mira, nga se me konë disa fukaha të sëqëm, disa djetarë në thojzat sëqëm, këshin me thonë, fa emma bini amati rabbike, fa haddith, e ti dhënë ti të Allah, të regoj, a Omeri ka pas mundësi o vlazër, pas i ka marrë. A Omeri në Khattabi ka pas mundësi, por ka hecë kështu, me ato mundësit e veta, radiallahu anhu arda, dhe تقول محمد بن سيرين قمتين أبو هريرة رضي الله عنه وعليه ثوبان ومقشان من كتان فمخط في أحدهما ثم قال بخن بخن يتمخط أبو هريرة أبا هريرة في كتان لقد رأيتوني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجرته قصان أبو هريرة لومبر أبو هريرة لومبر أبو هريرة sot kam tesha prej pamukut, sot e kum pat disa tesha prej pamukut. Pasha Allah, unë thot, Ebu Hurera, kam qenë i shtrir, mes mimberit dhe dhomës, se pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, kam qenë i unët dhe nuk kum pas tesha të nalt, vetëm izarën e ka pas, vishin njerëz në shkelshin fit, me ndojshin se jam i smut prej epilepsis. A nuk kisha kur gjojq, vetëm se isha i unët. Në kone pe Amerit sallallahu alaihi wasallam. Po është të ka ardhë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se u ka dhënë gajrat ashabu sufa në xhamin e Muhamedit alaihi salatu wasallam në Medinë. Kanë qenë disa prej ansarëve dhe muhaxhirëve të cilët nuk kanë pas shtëpi. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kanë pas shtëpi me drejt pjellosit. Para mendoj vëllazër, jo më shumë. Nuk kanë pas shtëpia. As nuk kanë pas kamë ndran. Në xhami kanë ndëjtë dhe kanë mësuar hifz Kur'anin. Dhe kanë mësuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka dhënë shumë Muhamedi alaihi salatu wasalam. Dhe kur ka qenë i unët, çdo herë se dhe pa që kërkuar kanë qenë ashabu sufa. Dhe ka thënë sallallahu alaihi wasallam duke i dhënë gajret, "Law ta'lamuna ma lakum 'inda Allah." Po të kishit ditë çfarë vlerë keni te Allahu ju, "La ahbabtum an tazdadu faqatan." Kishit dëshiruar edhe më shumë të jeni fuqara te Allahu wa hajatan dhe nevojtar. Po të kishit ditë çfarë vlerë keni ju te Allahu subhanahu wa ta'ala. Në këtë mënyrë o vëllazër, ky Islam sot ka ardhur përmes njerëzve të cilët pas kanë hek shumë, pas kanë vujt shumë, pas kanë qenë të unë shumë, por kanë qëndruar në rrugën e Allahu xhallahu ala. Andaj vëllazër, dijeni se luksuzi dhe dhënia pas dunjas
mirësitë e dunjas e bën njeriu edhe më nevojtar. E bën njeriu çdo herë që vjen një gjë e re. Prej teknologjisë, edhe të mirave të dunjas, që njeriu të jetë i unt, ngase undësia është në sy apo s'është. Uria e njeriu është në sy, vallai nuk është në gojë. Uria është në sy. Sa më shumë çka shën njeriu dhe ndëgjon, sa më kurashtar është, sa më shumë i duan informata dhe sa më shumë dëshirojnë të pasojë të sinë. Sa më shumë dëshiron mi pas, çto sinde. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i paska lavdëruar të njerëzit dhe i ka thonë me ditë ju çakini te Allahu xhallahu ala. Ju kishë kërkuar edhe më shumë, ngasë Allahu i ka bë kabull të njerëzit. Allahu i ka bë kabull të njerëzit. Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an istasqa. Një ditë pas ditës pasdhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kërkuar ujë me pije. Fa utiya bi ina'in fihi ma'in wa 'asal, ma'un wa 'asal. I kanë sjell ujë dhe nat ujë ka pas edhe mjalt. فلما ادناه من فيه قلقا افروه تغويا رضي الله عنه وارضاه قفلوا مچايت قفلوا مچايت فزيد بن ارقم قچات شات شوم وابكى من حوله كان فيلو مچايت نيرز بالرثي فسكت وما سكت اي اش ندال nga dresa por ato kan vazhdu mechajt thum ma ada fabaka pas ka fillu prap mechajt hatta dhannu annahu la yaqdiruna ala musa'alatihi des kan mujt me pyet pse po qan ثم مسح وجهه وافاق بس اي كفشي فتيرن وات دي قالت فكت بس اي شو دي قالون نيرز بس چايته شوم هو ابو بكر قالون كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم طب ايشا كل اشتجا محمد صلى الله عليه وسلم اتا وجعل يدفع شيئا ذا براويتي نو كيشت كورجاو كيشت فيلو مشتي ديشكا محمد صلى الله عليه وسلم كيشت فيلو مشتي ديشكا بربارا dhe i thike, i lejke anni, largohu prej mu, largohu prej mu, wa lem ara ma'ahu ahada, thët nuk e pash kërkan, me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, fekultu ja Rasullullah, e i thash, ujtë gumi Allahut, qka është ajo që duke shtije, ashtu, i ka thonë sallallahu alaihi wasallam, hadhihi dunja, kjo është dunjaja, hadhihi dunja, të mëtheret lije bima fiha, më është paracit me gjithë pasurin që e ka, fekultu laha i lejke anni, e i thash dunjas, largohu prej mua, oj dunja, فتلحت وقالت انا والله لا ان انفلت انفلت مني ليك افون دنيا نسى لارغوش براي تيبي موا تيرت كان مونسي مو لارغو براي موا تيرت كان مونسي مو لارغو فخشيت ثت ابو بكر افريغوا تش مستم غادت مو دنيا فذاك الذي ابكاني كيوم تش مقايت النصر حلال الله استرزر مبي اوي ميالت نكو حرام سوبر استا يا بس اتا ين فريغوا ده برسين وچن حلال انداي الله نيف دوت مكريو ني الله ريزيرف Një farloj rezerve në jetën tonë. Spaku ta shijojnë ndonjëherë se si është njeriu më frigu për halalit. Për harami zbat më abet. Ata janë frigu për halalit. Janë frigu për sejnëve të halalit që më zojnë vend në zemrat e veta. Më zënë vend dunjaja në zemrat e vetë. Sepse vëllëdër, kur shkëputët njeriu për dunjas, Allahu Gjellera në jetë të jep krizat ndryshme në dunja. Të shkëputë, dhem. Dhem ajo se është në gjitë. Kur të ngjitet ajo dhëm, andaj duhet largohet njeriu. E si ka dëshirë, njëri më përgatit me shkuta Allahu. Sa ki dëshirë, me vdek për momentin më një herë. Pas njëri. Në kohë që e din njeriu se si e ka punën te Allahu xhelalu dëshiron me vdek më një herë. Andaj kur bën Israilit i kanë thonë muslimanëve se neve jemi dashur te Allahut dhe se Allahu do të na falë neve, ne na banon te xhenetit, ju të jeni në xhehenem krejt. Fëtëmënë u l-mot, Allah Jalla Vala i ka thonë, shpresoni me vdek, ta shohna? A dhoni me vdek, vdes! Edhe neve, sa na vdisët, o dhezër? Sa na vdisët? Ajo të regonë për ata se sa njëri ka përgadit në zunën e vetë, sa njëri ka përgadit gjenetin e vetë. Sa kemi përgadit? Kur njëri e ka shtëpinë në ndreshtë, se ka kalabina, për e ka ndreshtë, super, ftoftë është ta, shkonë shtëpinë të anëve, nuk frigosh, por e ki shpijen, padritare, palime, pa nëzet, nuk qëhot në të shpi. Edhe nësë është prej shpijave më të mira, nuk qëhot në të shpi. Se ke përgadit, shtëpin të ndër. Andaj ka thonë, i lejke anë i lërgomu dhe ka fillu me qajt, për kësaj. Nëse flasim për Amr ibn Khattabin, atë khalif të madhë të muslimarve, i cili ka jetu e jetë të vrasht. Ushqimin se ka pas të mirë. Shedidun fidatillah, i fuqishëm në rrugën e Allahut. I rakka u thëube, i cili është vanua vëzër në gjumon dhe njëherë të e arnu të eqen e vetë. Radiallahu anhu arallah. Khalifi e muslimanve, a i cili, shtetit i cilit ka qenë i gjanë në mbi 10.000 km,
radiallahu anhu, vardhah, ditën e gjumë vanohet, të lezët të e harnue, të isha të vetë, a vetë, të i kepë. Dhe dhirë, kër ka shku në kutës, me shiru kutësin, në librën që kënë pas, ata, prej Allahu Gjellewala që ju kanë bejt, e vërtet, e kënë pas atje të shkrume, se kam i pas që kaqë harna Omer ibn al-Khattab. Dhe kër i ka thonë, Ebu Ubejde ibn Jarrah, o Omer, hëtë mbi deve, më shkenë lëqë, ka thonë, ta kështë ndërgju për diku tjetër, nahnu kaumun azzan Allahu bil Islam, ka thonë, najna njerëzë që Allahu në kanë ngritë me Islam, fe mehme i ptegajnë l'izze fi gajrina, nëse kërkujna kënarin të gjënat tjera, dhellen Allah, Allahu në nënçma. Allahu Gjellewala i ka ngritë të njerëzi me qëta harna, o mesër. Allahu Gjellewala i ka ngritë të njerëzi me qëta që se kanë dashë të njënë. Kanë hikë prej asaj, dhe Allahu Gjellewala ka dhonë shumë prej të mirave. Dhe e shkrume ka qenë, e gravume në unazën që ka pasë Umar ibn al-Khattabi, radhiyallahu anhu, kefa bil mauti wa idhan ya Umar. Mjafton për këshillues vdekja, o Umar. Mjafton për këshillues të vërtet, vdekja, o Umar. Dhe Umar ibn al-Khattabi, radhiyallahu anhu, ka qenë gjatë natës. Ka qenë domaqin i muslimanve, ka qenë familjar i muslimanve, ka qenë udhëheqës i muslimanve në kafjet. Kur tjetë kanë fjet, Omeri s'ka fjet. Dhe prej ditës që ishbo khalif, s'ka pasë gjumë të Omer ibn al-Khattabi. Dhe gjatë natës, a i kishtë në shumë vetës. Për gajlet që i ka pasë për muslimant. Dhe ka thonë, në kohën e khilafetit, La jahillu li min marillah, nuk um lejot mu për i pasurisë Allahut, illa hulletan, vetëm se dy pjesë të teshave, të pashtëmën edhe të lartëmën, gjatë vitit. Hulletun fi sajfi, një gjatë verës e një gjatë dimrit. Wa kutu ahli, ka rajulli min Kurejsh. E ushqimi i familjes time do tjetë si kur njoni për i besimtarve të Kurejshve. Lejse bi gënahum, jo maj pasuri. Thumë anë rajulli min e muslimin, pas të unë jam njoni për i muslimanve. Këndoj vëllëzër, ne kanë ardhë njëve lajme shumë interesante nga Umar ibn al-Khattabi, radiallahu anhu ardhah, për ushqimin që ka hangër, për tesha që ka bajt, për zuhdin që ka pas, sa që në vitin e thatsijës, ku Umar ibn al-Khattabi si ka prej dur të muslimanve, kanë vjedh, ka pas për muslimanve që kanë vjedh, e nuk kanë pas ka me hangër, prej dyshimit që kanë pas, Umar ibn al-Khattabi si ka prej durt, në atë vetë vëllëzër, nuk ka hangër Umar ibn al-Khattabi vetëm se buk e zeti, para mena. Kur gjos ka shtingon e vetë, një vjetë, Umar ibn al-Khattabi ishtë nëzi likura, s'ka hangur kur gjo një vjetë, ka thonë, nuk muj me hangurën e ma shumë të qka se ka e qka hajnë muslimat. Buk edhe zëjtën, as krip, as kur gjo, s'ka hangur, Umar ibn al-Khattabi. E ka ardhë në poezin që ka thonë poeti Arab, për Umar ibn al-Khattabi, ja rafi e në rajët e shura wa hari seha. O Umar, i cili e ki ngrit flamurin e shurës, flamurin e mezhlisit dhe kuvendimit të muslimanve. Gjezaka rabbu ke khajran an muhibbiha. Allahu të shpërbleft për këtë dashurit madhë që va ka dhënë muslimanve. Ra'ju lë gjemaati la të shki el biladu bihi. Me mendimin e gjematit as një vend nuk shduket. Dini vlazë se mendimi gjematit është i khajrit. Ragme lë khilafi wa ra'ju lë fardi e shkiha. Edhe nëse kanë polemik me zveti, por mendimi gjematit është me i mirë. Nëse mendimi i një personi i shkatran. Merejnë Allah për që këtë pjesë për të mojnë ndërës dhe veçantë. Nëse mendimi i personit të vetëm i shkatronë popullin. E ka thënë, inja al khalifatu fi shiddetin qaumin sharaktahum. Nëse inja al khalikatu, nëse njerëzit janë të undë, janë në uri, ti e bo shakma atas bashku. Së kënë gramë. El gju, wa të njeri anhum gëvashiha, ti bo shakma ata dhe u alargon të keqen muslimanve. Dhe ka thënë, Gjuhul khalifati Vët dunia mi kabdatihi. Khalifja ka qenë i unt ndërsa dunia në ka pasë ndor. Menzilet unë fi zuhdi subhane me uliha. Kjo është një pozit ma e lart në zuhd mos lakmin dunia. I lakmadhërim lakmadhërum është Allahu. Fe men ju bari Eba Hafsin wasiratahu. E kush mënët mushtime Ebu Hafsin, Omerin dhe historin që ka pas. O men ju hawel il Faruki të shbihen. E kush mënët mushtime Farukin. Me u përngjasu ma ta. Jo me shtahet zëvgjetu hul halua fa kale. Atë ditë kër ka dash gruja vetë halvë, ambëlsir, i ka thonë leha min ejnë li themen il halua fa eshteria. Kume gjetu në pare për halvën tane dhe me ble për ty me ngran. Fe ma zade an kutina fel muslimun e bihi. Aja që ka është ma shumë se për me majtë barkën tonë. Eula fa kumi li lbejti nëmari ruddiha. Këtë e pasurin në depon e muslimanve. Këtë e akhlakuhu kanët wama. Kështu ishte sëllja ti
حتى بعد النبوة أخلاق تحاكية بس بين عمارة صلى الله عليه وسلم كنا أخلاق كثير بس عمر بن الخطاب رضي الله عنه نسف لاسي بر عثمان رضي الله عنه كان نائما في المسجد كثير بر نيازج قفيت من جميع حتى جاء المؤذن فقام فرأيت أثر الحصى على جنبيه قفيت من جميع كثير مليونير الله عثمان رضي الله عنه قفيت من جميع ذي كفا فترسمتوسي يكون با شينية الجورالتزفة نتروبين تكفاس خليفة المسلمان كيو كان دور كثير خليف i muslimanëve. Nëse flasim për zuhdin e Aliut radhiyallahu anhu, ka qenë ai i cili ka thonë, oj dunja, të kumbat alak tre herë. Oj dunja, largoje prej mua. Shko gjej dikat tjetër, se të kumbat alak tre herë. Por je nda prej mua përfundimisht, asnjëherë. Nuk mundesh me më marr zemrën time. Dhe ka thonë, dituria është më e mirë se pasuria. Dituria është ajo e cila të rron tyje. Dhe ka thonë, ndërsa pasurinë dush me rujt, prandaj njeriu duhet të marr dituri para se më mbledh pasuri. Dhe ka thonë, radi Allahu anë, inni akhwafu ma akhafu i tiba el hawa, ma shumë t'i frigohëm që ta pasoj epshin, wa tule el amel, dhe të kem shpresa të gjata, femma i tiba el hawa, fe jesud duke anë el haq, pasimi epshit të ndalon nga haku, wa ma atuar el fëturu el amel, fe junsi el akhira, e shpresat e gjata të harojnë tyje ahiretin. Po ashtu, Saad, ibn Abi Waqqas, ka ardh, ndjali vetë, Umejri, ka thonë, o baba jemë, A nuk shkon në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam njerëzit janë duke ndap sundimin? Ka thonë, o ti djali im, e kum dëgjoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu al-'abd at-taqiy al-ghani al-khafi. Allahu e don robin i cili është që i ka frikë Allahut, i cili nuk ka nevojë për njerëzit dhe është i fshehur. Nuk ka nevojë për sundimin e njerëzve. Nëse flasim për Abdulrahman ibn Auf. Abdulrahman ibn Auf ibn Azar ka qenë njëndër sahabët më të pasur në Medinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur kanë dëgjuar hadithin e Aishës radhiyallahu anha se të pasurit e muslimanëve do të hinë 500 vite në xhenet më vonë se fukarat e muslimanëve ka filluar me çajt. Kanë hinë në Medinë 700 deve të mbushura me mall. 700 deve të mbushura me mall. Është dritë Medinja. Ka thonë kulluha fi sabilillah. Kretën rrugën e Allahut. Merrni Të gjitha janë në rrugën e Allahut. Një ditë për ditëve ka agjërua. Dhe e kanë përgatitur ushqimin. E kanë përgatitur ushqimin. E kanë afruar, ka filluar me kajt. Dhe me dënes. Ka thonë, e kum pas shok. Mus'ab ibn Umair. Radiyallahu anhu. Dhe e kum pas shok Hamzën. Radiyallahu anhu. Thotë se përket Mus'abit ka qenë djaloshi më i ndershëm, më i respektuar në Mekë. Kur ka ecë në një rrugë, era i ka ardhur rrugës me orë tëra. Dhe njerëz kur kanë kaluar kanë thënë, "Tu ka kaluar Mus'ab ibn Umair." Djali më i pasur në Mekë. Kur ka vdekur thotë Mus'ab ibn Umair, atë ditë kur ka vdekur, thotë nuk ka lanë me veti kur gjë, vetëm se një izar, një tesh. Kur e mbulojshim kokën, u zbuloshin këmbët. Kur i mbulojshim këmbët, u zbuloqe koka, edhe morëm thotë prej barit idhkhir, jam mbulum këmbët. Ka fillu me kajt edhe ka largue ushqimin e vetë. Po ashtu edhe Hamza radiallahu anhu. Pandaj, thot dhe hebiju, për veprave më të mdo që i ka ban Abdurrahman ibn Aufi, azluhu nefsehu min el emri waktu shura, është largue prej emir lëkut muslimanve. Othman ibn Afani e kalon me letër që nëse vdes aj të mbaat khalif mrapa Abdurrahman ibn Aufi. I ka thonë Allah, o Allah, ma merë shpirtin para se me vdek Othmani. O Allah, më merë shpirtin para se me vdek Othmani dhe ka vdek 6 mujtit para se me vdek apo para se me vrah khavarisht Othman ibn Afani radiallahu anhu. Kjo është e vërtetë. Se zuhdi s'ka të boje vetëm me pasurinë, por ka të boje edhe me postin, edhe me udhëhetsin, edhe me mirëllëkun, edhe me ata që ish i pariti, edhe të kish dëshirë të përmenesh, edhe kështu me radh. Zuhdi në këto sende është bile më i vështirë se në çështjen e pasurisë, kështu që po ashtu e ka fshi emrin e vet prej udhëhetësisë. Muslimanëve, nëse flasim për Ebu Ubejde ibn Jarrah, ai i cili ka qenë sekretar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fol sa dush. Që Umar ibn Khattabi ka thonë, po të kishë qenë gjallë, Ebu Ubejde ibn Jarrah tash, ja kishë dhënë besën më bo khalifi muslimanëve. Po të kishë qenë gjallë, tash, Ebu Ubejde ibn Jarrah, ja kishë dhënë besën më bo khalifi muslimanëve. Pse u vëzër? Nga se Ebu Ubejde ibn Jarrah është provu për Umar ibn Khattabit. Ja ka qua 4.000 dirhem, 4.000 lira të argjendit dhe 400 lira tjera të arit dhe i ka thonë shërtorit të vetë shko për cilë që ka me bo
Kër i kanë ardhë tollat, me njerë, e ka dhënë gruas vetë dhe shqiptorve, shpërndaj krejt. Asë një dinar nuk e kam vetë. Asë një dinar nuk e kam vetë. Ebe Ubejde ibn Gjerrah. Pas e kur ka shku me vizitu në Sham, Ebe Ubejde ibn Gjerrahun, Amr ibn Khattabi, radiallahan, është taku njerë me njerëzit, ka folë me ata, dhe mbrapa i ka thonë, që kujna në shpjen tame. Ka thonë, oa khalife, s'ka në me shkue, në shpjen time. Ka thonë, jo, këna me shkue. Amr ibn Khattabi ka ditë pëse dhe me shkue. Amr ibn Khattabi ka ditë pëse dhe me shkue. Dhe ka ditë se qëfar njeri ka zedhë. Kur ka shku në shtëpinë e vetë, Allah zëtë, s'ka pas në shpjen e vetë kur gjohiq. S'ka pas në shtëpinë e vetë kur gjohiq. Një co buk e vogël e konë, anash, një mashtrape e vogël, një sahan. Kur gjohë ma shumë nuk ka pas. Dhe ka thonë Amr ibn Khattabi, për këta dhe ishte me ardhë në shpjen tane. Për këta dhe ishte me ardhë në shpjen tane. Dhe i ka thonë Ebu Ubejde ibn Gjerrah, pa nuk thash, se kimi shtrith si të tu, tu më shiko muhe. S'ka kur gjo në shtëpin time, dhe ka fillu me qajt, dhe ka në qajt zbashku me ata një kod gjatë në shtëpin e ti. Po ashtu, kështu ka qenë edhe nana e besimtarve. Aisha, radiallahu anha, që të regot për Aishen, radiallahu anha, nga Urve, se raejtuha taksimu 70 elfa, e kum pa, duke shpërnda, 70.000 dinar, 70.000 lira, i ka shpërnda, radiallahu anha, vardhaha, wa hiya tarqa'u dir'aha, ndasa hijabin e vet e ka harnua radiyallahu anha. Në çat moment e ka pas harnum hijabin e vet. 70.000 lira i ka shpërndarë dhe në fund nuk ka blerë ndonjë hijab të ri për vete. Nga Urba ibn Zubairi thot: "Ma kanat Aisha ummu al-mu'minin radiyallahu anha tastasjidu thawban hatta tarqa'a thawban." Thot ajo asnjëherë nuk ka blerë të ishte re pa e pas të harnume të ishën disa herë. Aja, kur njëherë s'ka blejt tesh të re, pa e pas të harnume, teshen. Dhe ka thonë, ule ka gjëheha jomen indeha, dhe kanë artë të ajo, shumë prej pareve nga Muawija, radiallahu anë, që dykon 80.000 lira i kanë ardhë, fa ma emsa indeha dirhamu në mramje, se ka pas asë një dirham. Në mramje, nuk i ka pas asë një dirham. Dhe i ka thonë rëbresha, apo shërptoria, e farash të rejtë e lena minhu, lehmen bi dirham, anë nuk patë mundësim për një dirham me na blej pak mish. Ka thonë, me pas përmen, kish mi bleh, ka haru radiallahu anha. Kjo ka qenë zuhdi i Aishës radiallahu anha, dhe kështu kanë qenë vëllëzër sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tabiint, në të ardhmen inshallah do të përmendim ndërse të tjera për zuhdin që kanë pas edhe sahabët tjerë, edhe tabiin tjerë, edhe gratë e muslimanëve, çfarë zahida kanë qenë. Në këtë mënyrë vëllëzër ata i kanë përfituar zemrat e njerëzve. Në këtë mënyrë Faris, persiant, edhe romakt, edhe tjerë, berbert, edhe popujt tjerë e kanë kuptu se këto njerëzin nuk janë për dunja, asë nuk e dojnë sundimin e dunjas, por të njerëzin e dojnë shëriatin Allahut, të njerëzin e dojnë rizalëkun Allahut, të njerëzin e dojnë rrugën Allahut, subhanahu wa ta'ala, dhe në këtë mënyrë i kanë qëtiru zemrat, si kur që i kanë qëtiru edhe vendit e lusim Allahut në gjellera që Allahut në rinjallë në mata, në mundë që në Allahut bërëm disa ditë mishiju të jetës së tyre në këtë dunja, edhe neve duke mos lakmun këtë dunja, wa sallillahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي